dita sot me ka nisur me diell në Durrës, duke i dhënë mundësi qytetarëve të dalin për të shëtitur apo për të konsumuar një kafe. Festimet duket se ka kalon vendin rutinës në një qytet ku ka më pak të rinj dhe ku atmosfera ka qenë më e zbet se një vit më parë. Gëzuar vit në ri, uro që të jetë i mbar ky vit, cili begati për të mirën e qytetarëve dhe sa më shumë bërësi o Zot për gjithë qytetarët e Durrësit dhe me një menaxher të dur për qytetin, apo jo, mirë me familjen, si çdo vit, domethënë me familjarët, me miqt. Sipas traditës, si gjithmonë sipas traditës, me baklavan dhe gjelin kreun e tavolinës. Më pak të rinë Durrës, më shumë familjar dhe këtë vit pam që ishte shumë e vakët situata, duke filluar që nga fishek zjarët dhe deri tek jeta sociale që mbas orës 12 dhe s'kishte shumë aktivitet, por besoj se duke ardhur duke përmirësuar me vitin që po vjen. Megjithatë, urimet për një vit të mbarë dhe të suksesshëm nuk kanë munguar as këtë ditë të dytë të vitit të ri pranë familjarëve, të afërmve dhe miqve. Gëzuar për shumë vjet. Hey, inshallah vit sa më i mbar. Mirë, shumë mirë. Në shtëpi me familjen. Po, gëzuar për shumë vite, që vit i mbar, ti je sa më të lumtur shqiptar, shkoj mirë me njëri tjetrin. Ndërkohë, pas paraditës me diell, duket se do të rikthehen vranësirat dhe rreshjet e shiut.